pa besueshme. 8 vjeçari i rëmben makinën nënës dhe ecën autostradë me 120 km në orë. Një djalë vetëm 8 vjeç ka marrë makinën e nënës së tij dhe është futur në autostradën A44 në SOS të Gjermanisë. Policia gjermane ka bërë publik në Twitter rastin, teksa shkruan se 8 vjeçari ka ecur në autostradë me 120 km në orë. Pas 30 minutash rrugë, djali nuk është ndjerë mirë dhe ka hapur kraun me dritat e paralajmërimit të rrezikut dhe ka vendosur trekëndshin paralajmërues në rrugë derisa policia ka mbritur. 8 vjeçari nuk ka shkaktuar asnjë incident.